Sigurisht, konstatoj që i vetmi që si ishtë përgjigjë ftesës në faktori politik shqiptar në Kosovë është Ibrahim Rugova. Nuk e disa nga niset aji, por fakti është që po humbet shumë ko dhe po bëhet një precedent që zëri Kosovar të mos jetë njët po tjetë disa. Historia do të gjykoj se kush ka drejtë, por për mendimin dhe gjykimin tim, mosarja Rugovës në Shqipëri dhe mos takimi i Rugovës me të gjithë pjesën politike kosovare është një veprim i gabuar i tij. Unë them që duhet këtë pasur arsye madhore, sepse Rugova deri tani nuk është prononcuar asnjëherë qartë pse i shmanget këtyre takimeve. Por mendoj që Rugova duhet ketë komplekset e tij në kokë, që mendon që është ai të cilit duhet i shkojnë prapa dhe jo ai të shkojë prapa të tjerëve. Ai vazhdon të ta vetëquaj veten si udhëheqës i vetëm i popullit të Kosovës, që në fakt nuk është ashtu, sepse në skenë kanë dalë shumë faktor politik. Unë absolutisht nuk dua ta mohoj rolin e Rugovës, por Rugova është një nga faktorët, ka faktor të rëndësishëm dhe shumë të rëndësishëm aktualisht në Kosovë dhe jashtë Kosovës, të cilët duhet të bëhen bashk, sepse në këtë moment që ka ardhur kriza, pra kur po shkohet drejt zgjidhjes, është e pafalshme për faktorin politik dhe ushtarak shqiptar që i përçar. Ndërkohë që komuniteti ndërkombëtar, qoftë me pak sforcë, po mban një unitet që është për të lavdëruar.